Atëherë, direkt në temë, të futemi Beogradi po ju akuzon se po shtrembroni faktet për marrëveshjen e policave të sigurimit. Tani është krijuar një konfuzion i vërtet, sepse nuk po dihet më se për çfarë shkaku u shty kjo marrëveshje. Si që kemi bërë me dije, sot me 24 kori, ka hyrë në fuqi marrëveshja për njohjen reciproke të policave sigurimeve mes dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë, por për fat të keq, për shkak të mosgatëshmërisë së Serbisë, e cila nuk i ka kryer përgatitjet teknike, ne jemi njoftuar zyrtarisht nga Bashkimi Evropian që sot nuk mund të filloj zbatimi i kësaj marrëveshje. Për këtë qëllim, tot ka qëndruar në Prishtinë edhe ndërmjetësi i Bashkimit Evropian Alexis Hupin, i cili pra na njoftoi edhe drejt për së drejti për këto çështje. Qëndrimi jonë si qeveri e Republikës Kosovës ishte që Bashkimi Evropian duhet të angazhohet maksimalisht, që Beogradi t'i kryjë obligimet. Si që dini, kjo nuk është e parë që Serbia i shtyn, i shmanget zbatimit të marrëveshjeve. Dhe më pas, zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë udhëtuar edhe në Beograd, ku po bisedojnë me palën sërbe që të shpejtohet procesi i zbatimit të kësaj marrëveshjeje.